Interesant, më rënë, ka herë dhe thëmë vetës, sa mirë mi o këshu për televizorit. Ka i tjetër botë është, ka i tjetër botë. Bile hadin, kur kom hinë më rënë, a? Do me thënë, në fillim, kur kom marë në shpje, uf, që më ka do, ka dhe në... A petë, zbesoj sa që kom marë të shto, më do ka si nëndër. Kur ju kom pa, se ndrysha është për televizorit, që po thotë, ka është niki, ndrysha është lajnë. Po që ndryshon? Gjithçka ndryshon. Gjithçka. 160 shka ndryshon. Shumë. Që ato tesha i ki me veti, edhe trupin. Mun ka ndryshu shumë. Po dhe. Jo vesh mu, po tonëve. Tonëve, tonëve. U shumë do doja... Se, vesha vetën se... E vështirë. Po, valoj. Jo veç për mu, për tonë është të vështirë, abdim, për nështë ajo i një mësu tash. Jo, më rëdho unë dy muaj, mua si person kur nuk ka pris, më pritur mëndja, e para që dorria nga njerë ka që shumë, dy muaj. E thosha jo se zdo mundem, mja është të mendoja shumë herë. Edhe tani që jam dy muaj, e them po mundem të vazhdoj. Pas ta e ka rrasë si që ka ndodhur prajmi i kaluar edhe një rast tjetër që ka ndodhur që kam dashtë me ik nga shpia me e lënë. Dhe me thënë, vare, ta kupton, se shdo gjithë shumë e quditshme. Ka të ndodhin gjëra që ti nuk ta prej të mundja hiq. Që e bojnë si prank për iklin. Prank, u kuku. Wow, shumë u kanë e dhimë që nga qa jo. Kuku që dhe ikli ikli nga shpio, po? A dhim prom sa interesant kër pa va undër. Hajde. O, i jëmë kënasë. Që ke pa? Familjen kështë që shku ma t'jenë bjesh në Rogovë, që delë shqip ka herë, adin. Qëfar kënasije që të mpli. Adin të kënasë, të kënasë. Grunë nuk më isha me zjetën me pa kërka heqë. Kërka se më delë ke gruja. Heqë. O, kërë më ka dalë gjumë. A, më ka si, laj venë, më ka si, thashë. Pse? Së jam, shtu abdin. A tani që je këtu brënda, a din më shumë vlerë njerëzve që ke jashtë? Që shë se di, unë nga dhërë me kështu ashtu gjatë monja këmë ditë. Jo, jo, e ti, unë e kuptoj, se normalisht edhe unë, ama kur je këtu brënda, e thua sa me fatë... Edhe ma shumë, edhe më shumë, po dhe sa me fatë që jam që i kam një të time, sa më një shumë kuptojnë, sa më ndreqin tri i pjerë, ose kështu dhe i gjëra, shë kuptoj? Se dhe unë kur jam këtu brënda tani, unë ja di shumë vlerë në botës jashtë. Edhe i kom thonë familjes që aty që atë natë që e mnisë për këtej. Mos ka bëni me mardhe. Me bo me mardhe mu familja, unë e mo... Kur unë? Jëmë për toke. Për toke jëmë. Marënojnë edhe ma shumë. Edhe mua? Mu marënojnë. Unë edhe shoqinë stime... Edhe ma shumë mërzit është ma sanë e dyqysh. Po të kuptaj. Unë nga njerë doa që të mvindë një shoqinja ime, po pasaj them që jo më mirë mos të vinë se nuk s'di. Jo kom thonë, merë ansi ju më mshini, a vëdhen? E dini që jëmë mirë, e dini që jëmë të knaqë,